Gjithësit nuk do të bëjnë diferencën e vetme në targat e automjeteve të këti loje. Edhe akronimi i Kosovës, Kamitrovica dhe 7 të tjera që identifikojnë qytetet kosovare në gjuhën serbe, nuk do qarkulojnë më në Kosovë mbi ndonjë automjet prej tetorit 2022. Për t'i zëvëncuar ato me tabelat të Republikës Kosovës. Vendimi nuk që e krejti befasishëm për serbët si pas drejtuesit e iniciativës mbjetesa serbe. Mendoj se dy vendimet e qeverisë në Prishtinë janë shumë të këqija dhe të njëanshme. Mendoj se gjatë kohës kur u fol për marrëveshjen për energjinë, u bisedua edhe për marrëveshjen për targa. Dhe ndonse bisedimet nuk ishin transparente, besoj se kjo është një rezultat i atyre bisedimeve. Qytetarët janë shumë të rrezikuar dhe e kanë kuptuar se pasuria e tyre personale është në pikpyetje, pasi po mendojnë se do t'i humbin veturat e tyre. Ndonëse e arsyeton mos respektimin e mundshëm të vendimit prej qytetarve, Arsenjevic nuk e merr seriozisht deklaratën e presidentit serb se vendimi do pasohet me stuhi. Mendoj se kjo është njëra nga 1000 deklaratat e tilla për këtë temë në 10 vjetët e fundit. Mendoj se me këtë deklaratë po tentohet të mbulohet ajo që ata e dhanë, e lejuan, e dorzuan, e ato janë edhe targat e edhe energjetika, dhe se me këtë e drejton problemin tek shqiptarët dhe Prishtina. Por unë mendoj se KFOR-i, si garantues i sigurisë sipas rezolutës 1244, nuk do ta lejoj atë skenar. Vetë serbët nuk pranuan ta komentojnë vendimin si që quanin politik. Por ata me cilët bisedoi televizionin nuk është se dhanë shenja se do ta respektojnë. Klani tentoi të marrë një përgjigje edhe nga politikanët në veri. Adriana Hoxhiç, që u përgjigj shkurt, tha vetëm se shpreson që vendimi të jetë i dobishëm për të gjithë.